Kreu i Komisionit Parlamentar të Ekonomisë ka akuzuar Ministrin e Bujqësisë si shkaktaren e shkatërrimit të këtij sektori. Përmes një statusi në rrjetin social Facebook, Braçe theksoi se ka një grush njerëzish në Ministrinë e Bujqësisë, sa të paditur, sa të paaft, sa abuzues, sa të ligj, por shumë të qartë në qëllime banale partie, që janë të angazhuar çdo ditë të shkatërrojnë sektorin bujqësor. Deputeti socialist denoncoi edhe largimin e punonjësve të aft për të bërë vend militantëve të lëvizjes socialiste për integrim. Nuk ka vonuar gjatë përgjigja e Ministrit Edmond Panariti, cili përmes një reagimi miqësor, i kujtoi Braçës dyfishimin e eksporteve të perimeve dhe frutave në rrethin e Lushnjës. Mbi 60 milion dollarë më shumë të ardhura për fermerët dhe ekonominë kombëtare, në krahasim me një vit më parë. Le të përpiqemi së bashku, Erion, vazhdoi Panariti, që të gjejmë një vit në historinë e këtij vendi kur prodhimi bujqësor dhe eksportet të kenë njohur një kërcim të tillë.